është e përmenda dhe më herët në rritje sipër dhe këto ndeshje i duan shumë që të jetë një reprezentacion edhe më i fortë. Do të shohim formacionin startues. Në port është Leci, më pas mbrojtja përbën nga Kryeziu, Syla, Shala dhe Kastrati në mesfushi i dispozicion për këtë ndeshje. Ndërkohë në anën tjetër përbërja e Slovenisë e përzgjedhur nga trajneri Jarc Borut në formacion i rreshtuar me 4-5-1 në port Shak Erzhe dhe Begiç, kurse në sulm është Lara Prashnikar, gjyqtare kryesore e takimit Lois Ote nga Belgjika, me ndihmëset Devre dhe Delacroix po ashtu nga Belgjika. Ka filluar ndeshja në edhe më tutje Kosova përpara. Limani ka tentuar atje, interesant me të majtën Limani, pam se si u lirua bukur la topi në këmbën e majt, por goditja e cila nuk ishte as e fortë, me gjithatë ideja shumë. Një arkim në zonë, mundësia atje është krijuar një tollovi dhe ka shënuar Slovenia qendër sulmuesja Pamela Begiç. Ka arritur të realizoj futbolistja e skuadrës së famshme italiane AC Milan, shënon minuta 14. Kosova 0, Slovenia 1, shënoi Pamela Begiç. Nuk e largoi mirë topin Modesta Uka, hirdaj topti si Pamela Begiçit, 25 vjeçarja që arriti të realizoj. Shohim mes dy futbolistëve Liridona Syles, mundësi për Slovenin Prashnikar, shohim depërtimin e saj. Prashnikar është një pasim i mirë dhe 2-0 për Slovenin i kushton Kosovës ai topi humbur nga Valentina Limani dhe pam depërtimin e Prashnikar, më pas asistimin ka realizuar Nina Predanić. Por e pam se çfarë kundër sulmi vrasës ka bërë Slovenia. Prashnikar, njëra ndër futbolistët më të rrezikshme, pam se çfarë lehtësie kaloi kundërshtarën. Ishte Kristina Erman që e fitoi atë top, më pas Prashnikar që kaloi Sylën dhe asistoi për ndërmbrojtësja. Një tentim ndërkohë nga Uka dhe pret atje Nika Shapek, gjuajtje nga largësia, pam Modesta Ukën se çfarë potence ka në goditje. Fati titje. Një tentim ambicioz atje nga korneri, pam se çfarë imagjinate ka Modesta Uka. Futbolistja e shturmit Gracit. Kjo ishte goditja më e rrezikshme e futbolistëve tona. Tani një top në zonë atje, Del Leci, jo mirë. Përfundon ai top jashtë. Rrezikshme shumë slovenët nga ndërprerja. Modesta Uka, shohim tentimin e saj. Jashtë përfundon, por në një mënyrë tepër elegante dhe shumë të bukur u lirua. Shohim. Nuk e bëri fare. Një mundësi tani për Kosovën, shohim atje Mehmeti është në zonë, ka marrë një top. Ka afër Ukën, nuk ka vendosur të pasoj për të. E ka kthyer topin brapa te Limani dhe ndërhyrja nga Rozmarić, një mundësi për Kosovën. Kaloi të ashtu quajtur muri me qallë, megjithatë Prashnika. Minuti fundit i këtij ballafaqimi, shohim kolbëll, tentimi dhe shtyllën e ka qelluar. Nëse është diçka rregull sa përket pozicionit, kështu ka vendosur gjyqtara, kështu është. Shënohet edhe goli i tretë për Slovenin, realizon Milović.
shohim depërtimin e kombër, gjuatja me fort. Shtylla që është pëtaj fillimisht lecin, mirë po sulmuese Milović që është tek topi. Dhe shtyja në atë mërjet. Gjithatë parasitja sot ishte tuk që më mirë se kundër Rusis. Me këso parasitje është reprezentacionit Kosovës në konkurencën e